Ku janë këngëtarët e bukur të viteve 90? I mbani mend ata që e prisnin festivalin si të vetmen ngjarje të madhe televizive? Me siguri që po. Pas largimit të parashqevis si Makut, Nertila Kokos, Anita Bitrit, festivalet e viteve 90 solën vajzat të reja në sken që ishin parashqevit e Nertilat e reja të muzikës së let. Engi Shirli Polena, Moreka Reka, Redina Tili tërhoqën vëmëndje që me daljen e parë në sken, vetëm se zgjati pak, shumë shpejt të gjitha e braktisën Shqipërin për të mos shkelur më kurë në një sken shqiptare. E para që u shfaq veshur me fund gjurë kanarine e me flokë të shkurëtër, ishte Morena Reka, dursakja që në festivalin e vitit 1989 këndoj këngën e piro qakosë jemi zemrat e gjdo moshe se bashku me redon makashin e bledar se ikon. Përthimin e vërtet e pati pas 90-ës dhe kënga pluralizmi e morenës, do këthej në himnin që e këndoj i madh dhe i vogol, politikën e kuptoj, pluralizmin e kërkova e pranoj, dashurin se haroj, dua jetën ta shioj. Pastaj edhe i 2 a 3 këngë të tjera në festival dhe Morena Reka u largua për të mos e prekur më kur skenë shqiptare, jeton në Amerike martuar dhe në në plot 4 fëmijëve, 3 vajza dhe një djalë, është fare e let të dalosh edhe bukurin e Morenës si një nga këngtaret më energjike të festivalit të viteve 90. Shirli, Polenën, a e kujtoni, bjondja korqare, studente e kantos dhe pinjole e familje së famshme të mjekve, u bëhe një orë që medaljen e saj në vitin 1992 me këngon vetmi. Në mbëll e bukur, gjithë ledha, u duk si kur shirë e kishte kapur një pozicion shumë të mirë në mesin e këngtareve të reja, që po shfaqëshin një nga një, mund të bindeshe fare mirë për këtë pas dy vitesh, kur Shirli këndoj sërish në festivalin e 94-ës me këngën përse më fshihesh, por me sa duket, kënga kishte qënë thjesht një dëshire momentit, sepse Shirli vazhdoj më pas rrugën që kishte njësur. Ju përkushtua muzikës klasike si soprano, prej vite shjeton në Gjermani dhe vazhdojnë karierën në skenat të muzikës klasike së bashku me bashkëshortin e saj tenor, Adrian Gjema. Të njëjtë në gjë do të bënte edhe një bukuroshe tjetër gjithë delikates. Enë gjenini që për herë të parë do të ashinim në vitet 1993 me këngën ti e vetja ime. Nga vajzat më të bukura dhe fine që kishtë të kënduar në atë skenë, Në fakt, ishte violinistja dhe e bia e dy prindërve të njohur, spikeres e lajmeve të vëshëv, Violeta Gjoka dhe kompozitori Dorian Nini. E do të ashihnim edhe për pak ko vërdal në ndonjë koncert e festival, por edhe ajo i braktisit të dyja edhe muzikon e let edhe Shqipërin për të ndjekur ëndrën me violin. Engji ka prekur skenat më të njohura në dhe La Scala, pjesë e orkestrës së Rai. Jeton në Itali së bashku me bashkëshortin e saj italian Gabriele dhe dy vajzët e tyre, Mia dhe Adele, të cila dy vjetë më pare shëqyruan mamin e tyre në altar në një ceremonim marteset të vonuar. Asër e tili, vajza e famshme e këngës pes fustanet dhe adhuruesit, por që në fillim u shfaq me Artur Dhamon në skenën e festivalit të 90 djetës, nuk ishte as pak këngëtare. E piktore, por kishte një zë shumë të ëmbël dhe një pamje shumë tërheqse, por që radhe dhuron të një busqeshje, Dër të para që u shfaq në sken e veshur me pantalona, nga Redina kanë ngelur 5 këngë festivalesh, por në fund edhe ka qurelësja brune, zjodhë të largohi dhe u përkushtua profesionit të saj të vërtet, pikturës. Dihet për jetën e saj. Nga kërkimet mund të gjithë që tani jeton në Toronto, Kanada dhe ka një vajzë dhe nuk kanë ndryshuar asë edhe një grimë.